لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين امالي زوت تشوفشين فال تيشنا كريوفه كريوفه شيت ده توبه nga dhëdhuratat pafundme dhe na përgëdhene me të mirat të tua të qofshim fal falënderojm pafund i madh i Zot. Përshëndetim për vetin tonë Muhammedin alayhis salam dhe përshëndetim mirësi për gjithë njerëzit e tu të mirë. I madhi Zot, jemi në Ramazan dhe profeti yt ka thënë nuk thehet lutja e xhirusit derisa të vijë koha e iftarit. I madhi Zot, na fal dhe na mëshiro gjithë sa jemi prezant. I madhi Zot, na fal, na mëshiro neve, familjet tona dhe gjithë muslimanët dhe muslimanat e botës. I madhi Zot, na i fal, mëshiro begat tona dhe përgëndet me të mirat e tua baballarët dhe nana tona. I madhi Zot, ato që janë të botë ndryshoj nga ana jote, ato që kanë ndryshuar, ndryshoj e shpirtin ku e kanë i madhi Zot. Të lutem me shpirt dhe me zemër, arsimoj, bojt moral që më ndryqoj, fali dhe më shiroj të rinjë dhe të jetona. Fmi tanë që po rinjë dhe një madhi Zot, bëj djetartë më dhejtë, bëja fisë ku anë të famlarë të ruja të i madhi Zot nga shdoj keqe. I madhi Zot, lutemi në Ramazan që të në bështë jetojmë si musliman të voqëm, të desim si musliman të voqëm dhe kur t'japim shpirti, i madhi Zot t'jesh i knaqë me ne. I madhi Zot, në jetë gjithë netë dhe firdeusin në rinjë nga zjarit në shumë i gjenimit. I madhi Zot, në qofë se shkojmë gjenet, në mundë sot të shikojmë bukurin, lartësin dhe madhështin tënde. Ti e më i bukurit, ti e më i lartit, ti e më i mirit, ti e jarë zakonçmi, ti e gjithë fuqishmi, ti e gjithë kushtesmi, ti e më katë falsi. Ti e i dhemshmi, ti e i butit, ti e i pajshmi, ti e kryuasi, ti e formësuasi, ti e lartësuasi, ti e Zot, ti e unë i dashë, të qofë shimë falë që gjithë atë mirat me të e i kemi. Da i pranoj madhi Zot, putjet, amin, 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 ja Rabbel Alemin. I madhi Zot, ju begatov gjithë, amin.